Këshilli Kombëtar i Territorit në mbledhjen e SH-s ka miratuar mbylljen e vendepozitimit të mbetjeve të ngurta në Porto Romano, duke i hapur dritën jeshile projektit Ekopark në Durrës. Mbyllja e fushës së vendepozitimit të mbetjeve në Durrës do të detyrojë bashkinë e këtij qyteti që t'i depozitojë plerat në landfillin e Tiranës. Fakt ky i bëri ditur edhe nga kryeministri Edi Rama në mbledhjen e datës 6 dhjetor 2019. Plerat e Durrësit do shkojnë në landfillin e Tiranës. Durrës nuk ka asnjë kusht, por Porto Romano do mbyllet edhe kthehet në park dhe gjithë procesi do spostohet në Tiranë, siç kemi bërë me Elbasanin, ku bashkitë gjitha duhet i derdhin me durinat në një në qendrën e madhe të përpunimit edhe në Durrës po ashtu. Në vendepozitimin e plerave në Durrës grumbulloheshin 170 deri në 180 ton mbetje në ditë nga ndërmarrja komunale, ndërsa në verë sasia disa fishohet nga ardhja masive e pushuesve. Djegja e mbetjeve në këtë vendepozitim është kthyer shpesh në problematik nga qytetarët dhe studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu, të cilët në protestat e tyre janë shprehur se jeta e tyre është në rrezik. Me mbylljen e fushës së plerave në Porto Romano, projekti Ekopark do ta kthejë këtë territor në një park me gjelbërim. Në landfillin e Sharrës aktualisht depozitohen 550 deri në 800 ton beturina në ditë.